Uti Lajçak është 27 shkurti dita D për Kosovën dhe Serbinë, por po ashtu edhe për ju. 27 shkurti është sigurisht një ditë shumë rëndësishme që do të kemi takimin tonë mes dy liderve. Por për herë të parë do t'i kushtohet propozimit evropian për normalizim të marrëdhënieve. Pra, u takon dy liderve që ta bëjnë atë një ditë D dhe shpresoj që do të jetë rezultati. Pra, prisni që ata të deklarojnë zyrtarisht para jush nëse e pranojnë planin apo jo? Presim që ata zyrtarisht dhe publikisht të deklarojnë se e pranojnë planin. A do të jetë vetëm një pranim gojor, apo në rast rezultati pozitiv, do të ketë një ceremoni për këtë plan? It will be more than oral acceptation. Do të jetë më shumë se pranim gojor, por nuk dua të flasë për ceremoni, sepse ne duam të diskutojmë dhe planifikojmë, të diskutojmë për planin e zbatimit, sepse shumë rëndësishme që të zbatohet edhe ajo që do të dakordohet. Dhe kështu inkurajojmë palët që të vinë me propozime konstruktive dhe të arsyeshme në lidhje me planin e zbatimit që ndam me ta. Dhe është drejt që ata të thonë fjalën e tyre. Pra, ne duhet të përqendrojmë vëmendjen tonë në planin tonë të zbatimit, që do të bëj këtë propozim një plan real dhe të zbatueshëm. Plani në vetvete është merre apo leje? Plani në vetvete nuk do të negociohet. Vet plani është plani hartuar nga Bashkimi Evropian. Palët janë konsultuar pasi drafti i parë është ndarë me to dhe nuk shojmë asnjë arsye, as gjasa për negociata. Ne besojmë vërtet se është plani që trajton çështjen, që respekton vijat e kuqe të gjitha palëve dhe ofron maksimumin e arritshëm.